Ja ku jemi këtu më njëherë pas siglës për të gatuar me zonjën Tefta. Çdo ditë është e re, çdo ditë ka gjëra ndryshe ku ju nëse na ndiqni do të mësoni që gjatë kohës që ne gatuajmë ti bëni edhe më të lehtë ato gjëra që keni dëshirë. Zonja Tefta, të përshëndes, mirë se të gjej. Anvisat besoj tani e dinë, kanë mësuar, vjen ky orar dhe jemi kështu si zile për to, për sa i përket gatimit dhe asortimenteve që ne sugjerojmë. Po, ne përpiqemi që të jemi në korrent, si thua, dhe i ftojmë ato që gjithmonë pultin te Ani Report në këtë orë. Patjetër. Pasi e di pse e them këtë, e them sepse përpiqemi që të bëjmë diçka shumë konkrete, që të vim në lehtësi më mirë zonjave, që të jetë sa më praktike, ta bëjmë më shpejt në mënyrë që të lënë kohë dhe për gjërat e tjera. Planifikime të tjera. Kështu që sot ne çfarë kemi sot? Kemi marr fileto me luci, të cilin do ta përgatisim në një formë shumë të këndshme, themun, është shumë e shijshme. Edhe mund ta shohim së bashku. Kemi vendosur një tigan, e kemi bërë gati me vaj ulliri, gjithashtu një tenxhere me ujtë valuar, ku do të shtojmë dhe pak kryp, dhe do na duhet pak më vonë, pasi të kemi përgatitur peshkun, pra fileton e melucit. Tani, pra kemi filluar nga puna në shpjego e fillo proceset. Atere, mund të përmëndim që filetua e melucit do të shëqërohet, ose më mirë të themi, do të konsumohet, do të shijohet me kërpudat të cilat ne do t'i përgatisim gjithashtu dhe me një salcë me brokoli që do t'a shikojmë bashkë se si do t'a përgatisim. Edhe fillojmë nga puna. Do të marim një pjatë në të cilën do të shtojmë këtu, do të hedhim një seshten që do të kalojmë peshkun. Pra do t'a bukemi pak më ndryshe sotë? Po, pak më ndryshe. Për para se ta kalojmë peshkun, do ta kriposim atë dhe kjo mund të bëhet një 20 minuta për para se ta bëjmë këtë veprim që do ta kalojmë me një seshte. Pra do t'i japim shije. Jemi mësuar ne që kur skuqim peshkun, e kalojmë në miell, edhe vëmë re nga një kur e skuqim në nxije dhe tigani. Po, po kjo skuqja në një seshte, i jep një shije shumë të mirë dhe e bën pak si themi crispy ose krokant. Edhe ngjyra ruhet më e çelët, le të themi. Patjetër, patjetër. Atëherë duke i kriposur më parë pak, sigurisht se s'ka nevojë shumë peshku, duke i shtuar dhe pak fare piper, pra për t'i dhënë shije dhe e lëm disa minuta e tham. Dhe do të hedhim si shtampra tek një seshten në pjatë. Po, tek pjata, një seshten, ashtu si kur se hedhim dhe mjedhin, si kur se hedhim dhe mjedhin. Pra, pasi e kemi marinuar, pasi e kemi lënë 20 minuta, mund të ishte mbledhur me letër dhe mund t'a lini dhe në frigorifer, ose në një vënd të presvët, se tani nuk është problem, ka filluar temperatura. Pastaj do t'a marim dhe do t'a kalojmë në një seshte. Për para do t'vendosim tiganin. Pra duhet t'jetë i nxehtë. Ky vaj t'jetë të ketë nxehtësinë e dur, jo dhe fare nxehtë, se kemi thënë që na lëshon ato substancat toksike, kështu që nuk na bën mirë edhe për organizmin. Për shëndetin. Për shëndetin. E lëm të ngrohet pak dhe pasi të jetë ngrohur, do e kalojmë peshku në një seshte dhe ta kalojmë në të skuqur. Mirë, e lëm pak më njan këtë. Sa të qëndroj peshku? Sa të ngrohet vaj. Edhe peshku marinohet, që do bëjmë tani? Edhe peshku marinohet, do të bëjmë gati kërpudat. Kërpudat. Kemi? Kërpudat të bardha, të shëndetshme, duken të rritura mirë. Po. E të zgjedhura sigurisht. Ku i ke zgjedhur kërpudat? Kemi zgjedhur edhe bëjmë çdo mëngjes këtë gjë, tek bryri te vëllezrit Barmeta. Ati i bëjmë blerjet ne. Të cilët bëjnë të njëjtin shërbim gjithmonë. Për të gjithë konsumatorët, po. Që vinë.
Shikoni se siguria ushqimore është dallim atje, po, siguria ushqimore është shumë e rëndësishme dhe këta vëllezër e kanë parasysh. Po, fruta, perime, çdo ditë të freskëta që në fakt neve na hapet oreksi sa herë që vjen zonja Tefta këtu në shtëpinë tonë, në Rezetilli dhe fillon ato përgatitjet, kur shikojmë ngjyrat e frutave dhe të perimeve që demonstron freskinë dhe cilësinë e tyre. Nuk kemi ç'të them, jemi pa fjalë apo jo. Po, ashtu është. Tani kërpudha po e qirojmë këtë cipën e sipërme, a? Po ja qirojmë këtë cipën e sipërme se në fakt këshilla është që kërpudhat mos të lahen, a? Po. Unë e bëj këtë veprim her pas here sepse dua që të jem sa më korrekte dhe me bimë të marrë. Po. Edhe përshëndetin. Dhe e dim që kërpudha ka përmbajtje të plotë apo gati 90% ujë dhe jo vetëm kaq, po nuk janë shumë kalorike. Janë të lehta, po. Sipas këshillave të dietologëve. U nxeh vaji, më duket, po bën kërc-kërc. Dhe kombinimet bëhen nga më të ndryshmet dhe me kërpudhat. Po ja, do të bëjmë dhe një kombinim me peshkun, ëh. Kemi zgjedhur me lucin, është një fileto që është pa hala. Pra nuk kemi bërë një pastrim të tillë. Një edhe këta. Pra e kemi bërë gati edhe kërpudhat të cilave do të shtrydhim pak fare limon, i lëmë minjan. I lëmë pak minjan. Pa. Atere, si shtam pra, kemi përgatitur një seshten, sa të në ngrohet pak vaj, kalojmë peshkun, cilit mund t'i japim një formë më të mirë. Unë po i lyen qik me limon këshu që mos ndryshojnë gjyrë? Po, e japim pak një formë më të mirë. Në regull. Ja e kalojmë këtu. Në këtë formë. E ullim pak fare. Në regull. Dhe kemi kujtesi që mos ta lëmë shumë, mos edhe peshku nuk do shumë. Duke e kryer në njëherë. Këtë veprim mund të bëjmë në tigan, mund të eqim këtej nga tigani, mund të vendosim në furë për pak fare minuta. Pra e lëm pak fare në tigan dhe pasaj e kalojmë në furë. Pra kjo është e mira që një seshtja nuk nxjetë, nuk nxjetë. Pra kemi edhur kripën, kemi edhur piperin që më parë dhe e kemi lyer me një seshten. Në fakt, ne nuk e bëjmë një veprim të tillë në familje tona. Kjo ka një origjinë. Po. Janë aziatikët ata që i bëjnë këto veprime. Mirë, na vjen mirë nga kjo ndërmarje kulturash, kështu shkëmbim kulturash. Po, pikërisht. Mirë, këtë si që kemi tani, do të afusim në furë, pak fare minuta, e kemi kryer pra. Po. E kemi kryer njerë, tani do të vendosim në furë si që është. Po. Furën e kemi të parangrohur, o? Po, e kemi të parangrohur, kujtesi. Peshku shumë i presë të duket, sepse nuk ka fare erë të rëndë të peshku të. Ka vetëm aromë deti. Do të lëmë pak minuta këtu, sa da jo të marri formën e dur dhe pjekjen e dur. Nuk do shumë minuta peshku. Kure shikojmë që fillon edhe zbardhet, të pak të pak të një centimetr e gjysëm, atëre themi, do të në këtejmë, e lëmë dhe pak edhe të marrë fund. U bë. Mirë. Atëre, këto i eqim, për mendimin tim,
dhe merremi me diçka tjetër që ne nisëm. Që ne nisëm. Dhe gjithashtu do të bëjmë një veprim tjetër që ne e kemi mësuar edhe më parë. E kemi mësuar edhe më parë, nëse do të presim tek talieri. Po. Gjithmonë. Ja kemi këtë këtu. Po. Që bëra kërpun atu. Dhe do të kalojmë me asortimente të tjera, e kalojmë pak me limonin për të hequr erën e peshkut, të edin. Po, kryon edhe një farë disinfektim, dhe të kemi, po. Me uthull, me kështu, do me të në aroma të cilat, erëra të cilat të heqin atë erën e peshkut. Mirë, me qënë se kemi dhe kopullat. Por, kemi vendosur ujin në tenxhere, do t'i hedhim pak fare kryp, i kemi hedhur pak më parë. Dhe... Çfarë do shtojmë? Po, do shtojmë atje karotat, po në këtë formë. Gjithashtu lakër të bardhë. Në këtë formë, pak fare minuta. Do të bëjmë gati një enë me ujë, një tasë me ujë dhe mjafton akull. Mjafton kjo apo duhet tjetër i madhë? Po, jo atë se na duhet për diçka tjetër. Mjë, po marti. Kemi tasin këtu të qelqit. Dhe... Do të presim holl edhe lakrën. Ky tasim mjafton, besojo, me ujë të ftohtë. Po, mjafton. Do të shtojmë edhe akullin atje. Po. E bëjmë këtë në mënyrë që mos u mbasim dhe ngjyrën e zarzavateve që ne kemi vendosur për të kaluar në një valim shumë të lehtë, shumë pak. Pas kësaj do të shtojmë lakrën dhe pastaj do të shtojmë ujin me akull. Shumë mirë. Ja, pra, shumë pak minuta sa të marrë një valim të lehtë. Ne vendosim këtu. E bëjmë me këtë lugësit më mirë, që... I përfshin të gjitha ato që janë brënda. Atëhere... Atëhere, do të vendosim këtu edhe... pak nga lakra, të prerë hollë. Gjithashtu edhe finoku, në? Të shtu? Po. Edhe një kytë ati pak më të plotë. Dhe të bëjmë një pjatë fare të vogël. Ta ishë këtë? Po, duke... Po, pas të parasysh që kjo është përmbajtja, asaj që ne do të përgatisim të themi. Atere, dhe një finok. Ja, e ndora këtu. Kjo? Po. Mirë. Besoj, do t'ishte me interes të ashojmë dhe recetën? Po, kemi recetën e peshkut. Këtë e kemi në... për të ashoqyruar me salatën. Por, mund të ndjejmë recetën e peshkut, që është së bashku me kërpullatën. Ne në proces jemi në fakt. Peshku është në fund. Edhe finokun këtu. Në regullë. Ilëm, dhe këto të ashtë do të kalojmë tek përgatitja prerja e kërpullave. Për ta përgatitur për peshkun. E shofim pak peshkun këto? Mire ka pamje, shumë mirë. Shumë mirë ka. Edhe në gjyrën e ka të bukur? Mirë pare. Atere, i presim to në 4 pjesë. Kjo do tjetë pjesa e shoqërimit të peshkut. I mësua të shoqërojmë në forma të ndryshme. Sot do të shoqërojmë ndryshe. Ndërkohë që... Deri tani... Po, po, që do të përfundoj e mendimi, përfundoj e mendimi. Deri tani kemi përgatitur peshkun, të kaluar, pasi e kemi marinuar pak, e kemi kaluar në njëseshte, gjithë të kemi marinuar, me pak fare kryp dhe
piperin e zi. Pastaj e kemi kaluar në nisleshte, e kemi veshur dhe e kemi skuqur. Në tigan. E kemi kaluar në tigan. Pak fare ka ndonjë këtu, shumë pak minuta. Kemi përgatitur tani dhe karotën pak... Lakrën e bardh, gjithashtu edhe finokun. Tani, anvisat sigurisht që ne tashmë e dim që ritmet e jetës të tyre kanë ndryshuar. Ato duan më shumë kohë për aktivitetet e punë të tjera, duan më pak kohë dhe të jenë më praktike në gatim, dhe sigurisht sa që bie fjala për prakticitetin dhe të kryerit të proceseve më lehtësisht dhe në një kohë më të shkurtër, sugjerimi ynë quhet chop chop. Gjitha proceset grirëse që ju keni dëshirë të kryeni ose recetat që keni dëshirë të gatuani mund të kryeni nëpërmjet pajisjes chop chop. Në këto momente do të shfaqet edhe numri i telefonit në ekran, ku ju me një telefonat të vetme do të bëni tuajin jo një, po dy chop chop. Në shtëpi tuaj do të mbri gjithë ky set që ju shikoni, i përbër me dy chop chop, 4 tasa që kanë diametrin të njëjtë me pjesën e grirëses, chop chop, dhe këtë tavol të vogël antibakteriale, pra me material antibakterial dhe me këndë silikoni, shumë stabil, dhe më thonë stabilizuar ose e pa lëvizshme, ku do që ju ta vendosni, kryeni me shumë lehtësi, prerje tuaja, grirje tuaja, çfarë të keni dëshirë. Të gjitha këto janë dhuratë, pra pagesa është vetëm për një chop-chop, dhe tjetri bashkë me tasat dhe tavolën antibakteriale është dhuratë. Telefononi tani dhe gjithë shka bëhet e juaja. Nuk do të paguani asgjë për transportin, në? Transporti 0 lek. Mirë, sigurisht që anvisat e kam parë kur ne edhe kemi përdorur chop-chopin, do vazhdojmë ta përdorim në recetat të cilat ai vërtet e ka të nevojshëm përdorimin. Ne madje ju keni parë, kemi grirë erzat, kemi grirë qëruar hudrën, qepën, pa bërë fare duart me erë dhe duke e vendosur si që është ashtu e plot ose gjysëm dhe rezultati është i shkëlqyer. Mund të doni të bëni një salat frutash, mund të doni të bëni perime të ndryshme në copa të vogla për t'i shoqëruar ose për t'i bërë pjesë pjatave të mishit apo të peshku. Me chop chopin çdo gjë është e mundur. Atëherë zonja Tefta, shtuam dhe brokolin tek ujë në tenxherën? Po, shtuam edhe brokolin, do ta lëm pak fare minuta. Ndërsa në tigan do të shtojmë vaj ulliri, pak fare gjallë. Po. Gjallë. Do kalojmë kërpullat, ë? Po. Siç e tham, pra. I kemi prerë ato. Janë bërë pak fare me limon. Mirë, në një tas tjetër, ja e kemi këtu, mund të kalojmë pak me ujë, këtë të madhe, edhe me pak akull, për sërije, mund të kalojmë brokolin, përse nuk duam shumë ta lëmë ati, në ujë në valuar. Pak fare. Shumë mirë. Sepse do të punohet dhe një tjetër. Pra nuk është procesi i vetëm i brokolit. Do të shohim së bashku se si do të punohet. Në rregull. Këto janë veprime të cilat na ndihmojnë për të pasur edhe një pamje shumë të mirë veç vlerave të perimeve që ne bëjmë. Brokolin po e përgatisim për të bërë dhe një salcë e cila do të shoqëroj peshkun, ë? Po. E lëmë dhe kemi një. Kaq mund të themi për momentin, nuk i zbulojmë të gjitha detajet. Atëre, kalojmë kërpudat. Do të ndjekim pastaj. Zonja Tefta, kërpudha me gjalpin, s'ke qëtua. Tani, kur duhet gjalpi, duhet. Është e jashtëzakonshme. Kur duhet gjalpi, duhet. Është e jashtëzakonshme. Shiko, një specialiste angleze, kam thonë duke dhe erë të tjera, ajo thoshte, rëndësi ka shia. Por edhe një qofë se gatuar me yndyrë, mere me lugësit, kulloje dhe shioje. Shioje. Tashi nuk po temi, nuk e temi këto që... Të justifikohet, ta te projmë. Ta te projmë, por që kjo është shumë e vërtet. Ku shkon, shkon, s'keshtu. Atere, bëjmë gati dhe qepën, e cila do t'jetë pjesë e salcës, që tamë, me brokolinë. Po.
dhe do të kaloj në një tenxhere. Kjo pjata në duhet më apo ta hesh? Ja mund të ndosë një herë qepën për momentin. Të ta hesh tenxherën? Jo, mund ta lëm aty sepse na duhet. Në rregull. Do ta shohim bashkë pse. Do të bëjmë një salcë me brokoli dhe do t'i shtojmë qepën, pasi qepa do të plotësoj edhe shijen, edhe lidhjen e kësaj salcë. Atëherë, duke shtuar këtu për t'i dhënë shijen, kripën, gjithashtu piperin, por do të bëjmë gati dhe majdanozin. Duke mos munguar në shije dhe kjo limoni, ëh. Ti i bën mirë edhe peshkut, edhe kërpudave sigurisht. Do të thoni lëm pak sa të fillojnë të lëngëzohen pak nga lëngu që ka vetë në në përbërjen e vetë kërpuda. Po. Shumë mirë kemi. Dhe këto i kemi gati, vetëm do të shtojmë majdanozin. Po. Që t'i japim shijen e duhur. E kemi të freskët. Pra gjithmonë jemi në përgatitje të pjatës që ne do të servirim. Si do që tjetë, ne kemi bërë një sasi jo të plotë, kemi thënë për herë këtë. Jube do të veproni si pas sasi që kemi dhënë në recetë. Po, si pas dhe gramatura dhe. Është pra për 4 persona. Gjithmonë jemi mësua të bëjmë recetat për 4 pjestarë të familjes. Atëherë, shtojmë edhe majdanozin, i japim shijen e duhur dhe kërpullat i kemi gati, ëh? Këto janë gati, po. E lëmë një anë. Atëherë, do të marrim një tenxhere të vogël. Për sërim bisopë. Po, në mënyrë që të përgatisim, tham, do të përgatisim salcën me brokoli. Në cilën, do të shtojmë vajin e ullirit, do të shtojmë pak fare gjallë, shumë pak, sepse dhe gjalpi ndimon në lidhjen e salcës, veç aromës edhe shijes. Zonja Tefta, mos harojmë që kemi peshku në furrë. Po, do t'a heqim tani, pa tjetër. Ja t'a shojmë njerë. Peshku ka mbetur me ngjyrën e vetë. Shumë e mirë. Po. Duhet hequr. Në shumë mirë. Tani duhet hequr. Shumë mirë. E vendosim këtu. Ija. Peshku i bërë gati, jo? Po. Edhe me lëngun e vetë, madje. Atëherë, kemi kaluar këtu ke tenxherja, do të shtojmë qepën. Nuk kam s'të them, aroma shumë të mirë. Shumë e mirë aroma. Janë disa... Ti me zipret, me siguri. Po, që të bëjt anja dhe duro dherë në fund. Peshku ka zënë vënd në pjatë, po. Atëhere, ja dhe një seshe që në ndimon për të mbajtu në gjyrën e mirë. Fantastika. Të peshkut. Tani, kemi përgatitu peshkut, si që thamë, ndosha në një anvis sa përna ka ardhur dhe kërkon të di se qëfar ne kemi përgatitur. Pas i kemi marinuar peshkut fileton si që është, e kemi kaluar në një seshe, pastaj nga një seshe kemi kaluar në vaj udhiri, me pak fare gjallë për aromë. Pastaj kemi përgatitur për të bërë një salat, disa nga
perime që unë kam zjedhur, mund të temi shumë mirë me plot gojë që janë dhe të stinës, si që është lakra e bardhë, si që është karota, si që është dhe finoku. I kemi kaluar pak fare, kur them pak fare, do me thëmë asë një minut në ujtë valuar me kripë, pasaj i kemi kaluar në ujtë thot me akull, për të ruajtë në gjyrën, si do mos karota, dhe i lëm atje i pullojmë. Atere, zonja të thash, ndjekim ndërkohë që shojmë dhe tiganët, shojmë dhe recetën e salcës, sepse është pjesa e dytë. Të salcës, po. Shumë bukur se jemi tamam në momentin e salcës. Po prandaj ruaj të momentin, thash, sa të heqi ka paku në brokolit, ta shojmë recetën në ekran. Ndërkohë, brokolin e kemi zjerë letë fare, a? Po. Brokolin, si që vepruan për karotën dhe për lakrën? Karotën e kemi kaluar të në ujtë valuar me kripën. Pastaj, kemi përgatitu në një tëngjere, pak qep, ta shikojmë bashk. Pra, jemi në gjithmonë në varsit të... Jemi në varsit të sasis si do të përgatisim, në varsit të sasis si do të përgatisim. Ju i keni të përcaktuara, tek ajo që unë kanë në tek receta pa tjetur, ato i shënuan anë visa. Atere, e kemi kaluar në ujnë e valuar me kryp, pasaj nga ujnë e valuar, pasi e kemi bërë qepën transparente, pra nuk e kemi edhur së bashkë me qepën, pasi e kemi bërë transparente, kemi edhur dhe brokolin, po. Është një perime jeshtë zakonishtë e mirë, që duhet të përdorur, sikur dhe duhet konsumuar, sikur dhe shdo ditë. Është antikanceroze dhe ngjyra e saj për më tepër të hape dhe oreksin, po ka dhe vlerat të tjera. Atere, kemi jedhur piperin e zi, gjithashtu pak fare kryp, veç valimit që i kemi bërë, por, unë kam konstatuar që ara mëskat me spinaq, me brokoli, me këto jeshile dimrore, shkojnë në jashtë zakonisht. Edhe unë do t'a edhe, pambarësisht se ne kemi këtu dashamirës të... E preferojnë shumë arën moskat disa për pjestarve të stafit. Por nuk kanë faj se arën moskat është edhe për të krypur edhe për të ëmbën. Kanë të drejtë. Su që kanë të drejtë, kanë shumë të drejtë. Ate edhe pak fara arën moskat, e lëmë dhe disa minuta dhe pastaj e kalojmë në frullator për të bërë salcën që ne dëshërojmë. Ndërkohë dhe kërpudat i kemi gati, peshkun e kemi gati. Pas i kemi bërë gati dhe këto perimet që tamë do të bëjmë dhe një salat, me lakrën e bardhë, ma e ndë një e në ku ta përgatisim të salat dhe gjithashtu në një tas, do të përgatisim... Talir jo? Jo, nuk ka në dojnë. Do të përgatisim pak limon, pak vaj ulliri, në mënyrë që t'i japim shijen e durë. Po kjo salat mund të... Shiojt edhe me utull mollë, si do mos. Utull të bardhë. E themi utull të bardhë, sepse shikojmë dhe vetë ngjyrat që kemi. Do na e prisht e ngjyrën utullaren e kuqe. Po, atëhere, shtrydhim dhe limonin, ku ne do të bëjmë këtë dresi, këtë salat, këshu salcë, limoni dhe gjithmonë në dy fishin e sasis e kemi thëmë për herë do tjetë vajë e plotsojmë me shien, me krypën dhe pak nga piperizim falë dhe i bëm gati për salatën që gjithmonë është mirë që dhe salata tjetë përgatitu pak për para të përgatitu në një të veçanë dhe pasaj miret, serviret. Pra ati e marinohet, se tu është merë shije në duhur, dhe pasaj... Serviret në vënd tjetër. Gjithashtu dhe perimet që ne kemi zjerë, ose do t'i përdojmë për salatën, do t'i shojmë dhe ato lëngjet e veta se kanë ujë në përbërje, dhe kure servirim në pjatë, kemi më të regur. Se lëngjet kanë mbetur në enën ku ne kemi vendosë. Pikërisht. Atere, kripë piperë, apo? Po, pa tjetër, kripën piperin.
E tham. Zonja Tefta? Po. Se si e kemi punën? Pak, jo, punën ne kemi kështu punën tani. Ha, si e kemi. Ndërkohë që ti gatuan, po. Mua nuk ripam vajtur syri tek Maxi Panuel. Po. Tek pajisja e mrekullueshme që ne e kemi prezant, theme kemi sepse na duket sikur është e personalizuar e jona. Por anvisa din dhe një gjë tjetër, që ne gjërat si mbajmë asnjëherë për vete. Çka është e jona duam t'ju japim dhe atyre. Nëpërmjet telefonit me një veprim shumë të thjesht, ju mund të bëni tuajën Maxi Panuel, e cila mund të kthehet në tepsi ose në tigan. Funksionin e jepni vetë ju në bazë të asaj recete që doni të gatuani. Është, siç e shikoni, edhe në një përmas që mund të përmbledh gjithë familjen ose shoqërinë tuaj, nëse keni të ftuar, mund ta merrni me vete për të bërë një formë zgare, ndoshta kur lëvizni jashtë qytetit. Sepse gjithçka realizohet me një shije të jashtëzakonshme si një pllak guri. Këtë e bën Maxi Panuel në veçantinë vet. Nuk gjithë, nuk duhet të përdor, nuk mund të përdorni yndyrë nëse e keni problem ose s'keni dëshirë dhe dhurata qëndron në zemër të Maxi Panuel. Ky tigan i vogël me të njëjtën përmbajtje, me të njëjtën përbërje, që ju mund të gatuani vetëm për veten tuaj ose të bëni salca siç bën zonja Tefta, duke mos bërë pise të mëdha. Dhe duke realizuar një shije më të përsosur. Po. Nuk do paguani asgjë për transportin, është gratis. Falas. Atëherë, zonja Tefta, sallatën e bën? Vazdojmë atëherë, sallatën e kemi gati, peshku me shijen që ne menduam e kemi gati. Po. Me atë lëngun që kanë lëshuar dhe vetë kërpudhat, me gjalpin, me majdanosin. Patjetër. Epa, një pjatë pak ndryshe, nga e të tjera. Mund të lëmë atë se në dekor. Apo jo? Po, donë të të bindë të dhe ra. Edhe ra, po, shush. Një e pra. Sigurisht që lëngu do të bëjtë vetëm, por ne kemi përgatitur dhe një salcë, e cila do të shkoj shumë mirë me peshkun që ne kemi bërë. Atere, tek kupa këtu. Kupa. Do të shtojmë. Do të shtuar pak fare. Nga lëngu i perimeve. Dhe kalojmë në frullatorën. Gjithmonë kërë shikoni që salca mund të jetë e hollë, vaj ullirit është ai që e regulon një qëtë tjilë. Atëre. Do të agrimë. E grimë. E kemi gati. Në regull dhe salcën e kemi gati dhe po thuaj se mbaruam. Salca nuk është gjithjetër, vetëm do të shoqëroj si thuash pjatën tonë edhe përshien që atere, në një pjatë, po, në një pjatë, ne mund të servirim edhe salatën tonë në një të hapur, ose si që janë mësuar anvisat në familjen e tyre dhe në një salatiere. Kush bën punë nga këto? Kjo do të më bënte punë. Në rregull. Më mirë. Atere, çfarë na duhet talieri? Tani, zonja Tefta, në qofë se anvisat
ose familjarët e tyre kanë dëshirë që ta pasurojnë edhe më tepër menun që ne sugjeruam sot, nuk e kanë fare të vështirë, se duke pasur shportën me produkte Teuta në shtëpi, mund të bëjnë shumë thjesht, një kohë shumë të shkurtër dhe me shumë shije, oriz. Kur them oriz, e thash oriz nuk e përcaktova, sepse Teuta ka shumë lloje orizi, nga ku mund të zgjidhet për formën e përshtatshme se si mund gatuhet, pra si pilaf, si risotto, si të kenë ato dëshirë. Mjafton që të hidhni syt nga firma Teuta dhe pasuroni gatimet tuaja dhe recetat tuaja edhe më shumë. Sigurisht që firma Teuta ka një gamë të gjerë produktesh, ne kemi gatuar këtu dhe të ëmbla, krem karamelin, pudingun, kremrat të ndryshëm për të shoqëruar olete frutave, siç i kemi bërë. Dhe në ditët e tjera do të vazhdojmë që t'i përdorim këto produkte dhe ju do shikoni se sa shumë mund të përfitoni vetëm nga një emër Teuta. Jo vetëm aq, po mund të përdorim edhe në ëmbërsira të tjera, patjetër. Paketa të mrekullueshme. Atëherë do vazhdojmë me sallatën tani, ëh? Do vazhdojmë me sallatën. Çfarë kemi aty? Feta portokalli. Po, feta portokalli, feta limoni. Ne i vendosim me ran. Një sallatë thjesht fare, kushdo mund ta bëjë në shtëpi. Shumë e thjesht. Pra e kemi bërë më parë, kemi marinuar, e kemi lënë të marin shije si që është karota, lakra dhe pinoku. Të gjitha janë që shkojnë edhe me portokale. Po, në këtë formë mund të bëhet dhe me preshin tani që fillon stina. Po, pra të shfrytëzojmë ato që është stina, sepse është më e shëndetshme. Sigurisht. Atëherë, kjo është një nga format, ka mënyra nga më të ndryshmet, duke luajtur dhe me ngjyrat, që nga ullin të jeshil, që nga ullin të zin, e të tjera. Ja, pra e kemi lëngë këtu. Po, ja, lëngu. Lëngu. Jo se nuk është i shëndetshëm, është shumë i mirë. Po, flasim për dekorin. Për të pasur për një pjatë më... Më estetike, më fine. Më fine. E, po, kjo është pjata që unë përgatita sot. Duke i shtuar dhe pak nga kopra. Gjethen e koprës. Edhe për ngjyrën. Ja ku është e freskët kopra. Po. Në regull. Duke hedhë kështu në formën e vetë. Pa e grirë. Dhe është gati, për t'i dhëve një pamje më të këndshme. Një edhe një pjatë e t'ju, një salat që do të shkoj me peshku që ne kemi përgatitura. Po. Atëherë. Këtu janë pjatat që ne përgatitëm. Kemi realizuar dy receta, shumë thjesht. Fare pa vështirësi. Shumë thjesht, madje edhe mund t'i... Mund t'i rikujtojmë, mund t'i përsërisim. Mund t'i rikujtojmë, se qëfar janë këto receta, madje kisha marrë, e di qëfar kisha marrë? Qëfar janë ato aty, një të duhet pyesja në këto në ujë? Po, kisha marrë dhe këto lullet e egra, ja. Qëfar lullet që janë ato? Budolak, e cila mund të shtohet në pjatën tonë. Jo vetëm që e bëjmë salatë të zjerë, ose në byrekët, por
mund të përdoret dhe kështu e fresë. Pra gjithë të bërtullakut, po. Këtë është shumë e vogël, edhe është shumë e këndshme. Mirë, i kemi këto në borin top. Po. Atere, çfarë bëm sot? Dhe si e bëm? Sot ne? Zonja të dashura që sapo keni ardhur të na thoni neve mi mëngjes në një report, ne kemi përgatitur fileto peshku me lutë, e kemi zgjedhur atë, pasi e kemi pastruar mirë, e kemi lënë në një pjatancë të zakonshme të shtëpisë dhe e kemi kriposur edhe piperosur. Piperosur. E kam këtë si shprej, ndoshta gramatikisht po jo në shumit, po. Na shkon, po në veprore. I kemi lënë pak minuta, sigurisht mund ta mlidhni me një letër kuzhine dhe mund ta vendosni në frigorifer. Pastaj e kemi nxjerr nga frigoriferi dhe nëse shikoni që mund të jetë lëngëzuar, po? Mundet ta mlidhni dhe me një letër kuzhine, po. E kalojmë në niseshte, në një pjatë, kemi hedhur niseshte, nuk ka asgjë tjetër. Po? E kalojmë atje dhe pasaj e kalojmë në vaj udhiri me gjallë. Pas kësaj e kemi kaluar pak minuta në furë, e kemi nxehur furën dhe e kemi lënë pak minuta atje. Ndërkohë që peshku që ndronë në furë, ne kemi përgatitur kërpullat me vaj udhiri dhe gjallë kryesisht, kripën, piperin dhe majdanozin. Pra, do t'i bëjmë me zjarë të fort në mënyrë që mos të lejojmë që kërpullat të bjerë dhe na e humbet pastaj. Të humbasi dhe formën, formën e saj. Por tek kërpulla kemi shtrydhur dhe limonin. E kemi bërë këtë pjatja ku e kemi këtu, e shohim së bashku pjatën e peshkut, ku kemi shtruar peshkun në pjatancë dhe kemi shtruar sipër dhe kërpullat. Po, po. E shohim besoj ti. Anash, çfarë kemi? Atere, në anë ne kemi përgatitur një salcë, të cilën ju mund ta kombinoni, unë e bëra me brokoli, duke e kaluar pak në ujë të valuar, një minutë, pastaj e kam kaluar me qepën dhe kripën, piperin, pak arë moskat, dhe e kemi kaluar në frullator. Edhe kjo salcë mund të shoqëroj shumë mirë peshkun që ne kemi përgatitur. Por kemi bërë dhe një salatë e cila ka në përbërën e vetë finok, karot, lakër të bardhë, limon e portokall, hopër, kripën, pak piper. Shumë thjeshtë dhe shumë sakt të realizuam dy receta, zonja Tefta të këmë shënduar, besoj që kemi knaqur anvisa dhe në ditën e sotme. Nesër besoj do të kemi të tjera gjyra të reja, po jo, me zorë për presim. Edhe anvisat, nesër do t'jen këtu besoj me ne, në të njëtën orë, ku zonja Tefta do t'gatuaj përsëri bashkë me ju recetat të tjera. Ju bëftë mirë që jemi përsëri nesër, ndërkohë që rezidhjeli vazhdonë.